Forcat speciale të shteteve për po luftojnë për kra forcave të Kjevit në Ukrajinë si pas dokumenteve sekrete që u zbuluan në mënyrë të paliqme nga Pentagoni për kundrejt pretendimeve publike të përëndimit se nuk është angazhuar drejt për drejt në luft. Forcat speciale britanike janë më të shumë në numër që veprojnë në Ukrajinë. Shtetet përëndimore ka ndërguar forcat speciale në Ukrajinë për të ndihmuar në rezistencën kundër forsave ruse për kundrë pretendimeve për ndimore se nuk janë angazhuar drejt për drejt në luft. Këtë e ka zbuluar një nga dosjet e rjedhur nga Pentagoni, duke konfirmuar në këtë mënyrë spekulimet që qarkullojnë për më shumë se një vit. Dosjet e zbuluara, disa të shënuara si te për sekret, para qesin me holë si luftën në Ukrajin, duke përshirë detajet të ndjeshme të përgatitjeve të Ukrajinës për një kundrë ofensiv pranverore. Si pas dokumentit të datës 23 mars, Britania e madhe ka kontigentin më të madhë të forsave speciale në Ukrajin, e ndjekur nga shtetet e tjera të NATO si Letonia, Franca, shtetet e bashkuara dhe Holanda. Por në dokument nuk thuhet se kundodhen forsat dhe qfar po bëjnë. Si pas BBC-s, numëri personelit mund tjeti vogël dhe pa dyshim do të luhatet por forësat speciale për nga natyre e tyre janë shumë efikase. Pra një e tyre në Ukrajin ka të njarë të kapet nga Moska, e cila në muajt e fundit ka argumentuar se nuk pa përbalet vetëm me Ukrajinën, por edhe me Naton. -në. në një reagim në rjetet sociale për informacionin e zbuluar, Ministria e Mbrojtje së mbretërisë së bashkuar, tha se rjedhje e supozuar, kishte një nivel të lartë pasaktësie. Forca speciale të mbretërisë të bashkuar përbëhen nga disa njësi ushtarake elitare, me fushat të veçanta ekspertize dhe konsiderohen si ndërmë të aftat në botë. Sheveria Britanike ka një politik për të mos komentuar forcat e saj speciale në kontrast me vendet e tjera, përshirë shtetet e bashkuara të Amerikës. Mbretëria e bashkuar është donatori i dytë i madhë pas shteteve të bashkuara të Amerikës, për ndihmën ushtarake që i ka dërguar Ukrajinës.